Ngjarje tronditse, motra vret vëllain e vogël e më pas vret veten. Policia shokohet nga ato që sheh në banesën e tyre. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Zvicër ku një 26 vjeçare ka vrarë vëllain e më pas ka vrarë edhe veten. Sipas mediave të huaja, 26 vjeçaria Eliza S ka plagosur për vdekje vllain e saj Giuseppe S, 25 vjeç dhe më pas i ka dhënë fund edhe jetës. Ngjarja ka ndodhur në qytetin Frick, ndërsa trupat e viktimave sipas prokurorisë janë gjetur brenda banesës nga prindrit e tyre. Ndërkohë mësohet se në vend ngjarje është gjetur dhe një thik që dyshohet se ka qenë arma e krimit. Deri më tani ende nuk dihen shkaqet e ngjarjes së rëndë, por është përjashtuar mundësia e përfshirjes së palës së tretë.